Një sher mes të rinjve dhe një taksisti pas gërvishtjes së automjeteve në bulevardin Dëshmorët e Kombit në Tiranë është transmetuar live në radio televizionin Ora News në emisionin Ora e Natës. Edhe ndërhyrja e patrullës së përgjithshme për të shuar grindjen mes katër të rinjve dhe taksistit ka qenë në kohë reale dhe live në orën 3 të mëngjesit të ditës së shtunë në Ora News. Sipas pamjeve të transmetuara në Ora News, dy automjetet kanë qenë duke lëvizur në bulevard, ku janë fërkuar me njëra tjetrën duke shkaktuar gërvishtje të automjeteve. Menjëherë nga një automjet kanë dalë katër të rinj, të cilët kanë nisur të debatojnë me drejtuesin e taksisë, por në vendin e ngjarjes kanë mbritur patrulla e përgjithshme, ku oficeri dhe oficerja e policisë, për të qetësuar situatën, kanë nxjerrë edhe pistoletat dhe kanë kërkuar edhe ndihmën nga kolegët e tjerë. Pasi dy punojësit e policisë kanë qetësuar situatën, kanë mbritur edhe forcat të tjera të policisë, të cilat kanë shoqëruar në komisariat, katër të rinjtë dhe drejtuesin e taksisë, për të sqaruar situatën e krijuar. Të gjitha këto lëvizje, deri në largimin nga vendi i ngjarjes të autorëve, si dhe të punojësve të policisë, janë transmetuar live në radio televizionin Ora News. Ja, Pandodhin e shërë faktikisht me se ishin 4 djemë të ishin në makinë, pandaj dhe isha pak i tensionuar, dhe të cilë të përplasën me taksin e verë, dhe tashin në këto momente është përshirë në një shërë taksi gjio me tashin sa përë dhe policia. Tashin sa përë dhe policia dhe ndalë. Ngrijet e frakë. Tashin sa përë dhe policia, sepse ishe vërtej një shërë dhe ne nuk deshim ta këthenim për asyje se... Pashë tensionimin të në Sigurisht. Sigurisht faktë, unë besoj se ishte faja atyre djemve pasi taksigjia ishte në rrugën e ty, ata e goditën dhe në pas ndaluan dhe e zbritën nga makina. Aty dhe filloj goditja dhe sharja me styre. Po shumë pistoleta, nuk e tipse është ka qëtë në sirë në gjendje. Po në fakt do thoja që nuk e di, nuk i pash që ata djemë të ishin të matos, por pash që ata po shtroni dhunë taj taksistit, ata e zbritën nga makina dhe vazhduan, do më thënë të vazhduan të dhunonin taksistin, i cili faktikisht në mesa pashun, sepse ne e pam direkt aksidenti nuk është se kishtë në i fajtë të matë. E kuptova, Blidi, janë afruar poshtë të forta policisë? Taksista po erdhën dy makina policisë, erdhën e para, taksista po erdhën e dyta. Ne i njoftuam përgatësisht, asi sa për njoftuam dy makinat të tjera, policia. Nuk lejohet për momentin që se ka mundësi sa të përfondoj operacioni policisë, visin, ne do lidhen i përsërit.